الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ما من الله تجد مشيش متمشروسد Falënderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai skicoi me jetën e tij dhe me veprën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, e sa të jemi gjallë o Zot na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të sillemi ashtu siç e ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, e sa të jemi gjallë o Zot na mundso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. I lutem Zotit xhalla xhelaluhu të na forcojë imanin dhe besimin, se nuk ka dyshim se gjëja më e rëndësishme për ne në këtë botë është imani dhe besimi. I lutem Zotit xhalla xhelaluhu të na rregullojë dhe përmirësojë punët e botës tjetër, se s'ka dyshim se nga momenti në moment atë mund të jetë kthimi. I lutem Zotit xhalla xhelaluhu të na rregullojë punët e kësaj dynjaje, se ne këtu po jetojmë. Allahu i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që na ndërpriten bashkë me të gjunahet dhe mëkatet, se ka njerëz që do të vdesin, mirë po gjunahet do të vazhdojnë të shkruhen edhe pse janë larguar nga jeta e kësaj bote. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem që të jemi ne sonte për atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish tubohen në një shtëpi për shtëpiave të Zotit për të lexuar fjalën e Allahut ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, Allahu na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket e Zotit, lut Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e tij. E që është më e bukur se të gjitha këto, Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lut Zotin që të jemi ne për atyre njerëzve që Zoti në këto momente i përmend atje ku është ai. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur çohen këto njerëz nga këto vende dhe tubime, dikush nga qielli thret, pavarësisht se ne nuk e dëgjojmë, çohuni se Zoti u ka fal gjunahet, gjitha të këqijat që i keni pas u ka kthyr sevape. Allahu na bëfë këtyre njerëzve. Falenderoj Bashkinë Islame të Pejës, krye'imamin, Enes Gogën Hoxhenesin dhe hoxhallarët e tjerë që u bën sebeb për këtë takim dhe për këtë tubim. Lut Allahun e gjithësisë me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që ta vendos këtë gjë në peshorën e veprave të mira të tyre në ditën e gjykimit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria as pasardhësit, vetëm se veprat e mira. E lut Allahun xhallal xhelalu që të shpërblej me të mirë, edhe normalisht i falenderoj për këtë mirësi që na dhe këtë mundësi që na krijuan për të takuar me ju sot. E them këtë se pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam na thot në një hadith: "Men lam yashkurin nase lam yashkurillah", ai që njerëzit nuk din të falenderojnë, as Zotin faktikisht nuk din se si ta falenderojnë. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, na ka mbledh sot këtu pejgamberi i Zotit, i dashur i Zotit dhe i përzgjedhur i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nus Allahun Zotin e gjithësisë, siç na ka mbledh në këtë xhami të Pejës, na mbledh ditën e gjykimit të jemi bashkë me të në ditën e gjykimit. Nus Allahun xhallal xhelalu që të jemi në ditën e gjykimit për atyre njerëzve që do të jenë pjesë e shefaatit të tij. Nus Allahun xhallal xhelalu të jemi për atyre njerëzve që do të pinë nga dora e bekuar e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam
prej ujit të rezervuarit që quhet Kauthar. Amin. Vëllezër nderuar, siç inicioi edhe krye imami Zoti është përbleft, kjo referat ose kjo ligjërat ka një titull shumë interesant. Aspekte emocionale nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Faktikisht njeriu vjet përballë një sprove shumë të madhe përballë kësaj teme. Sepse jeta e tij sallallahu alaihi wasallam ishte e gjitha e mbushur me emocion për besimtarin. Besimtari musliman, kudo që të ndalet në jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vetëm se emocionohet. Vetëm se emocionohet se ai ishte shembulli për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. Dhe jo thjesht ai ishte shembull. Faktikisht ai ishte i përsosur se Zoti xhallal xhelalu e përsosi. Allahu xhallal xhelalu përsosi në Kur'an na ka treguar se ka përsosur mendjen e tij, logjikën e tij, arsyeën e tij, folurën e tij, sjelljen e tij, gjoksin e tij, shpirtin e tij, zemrën e tij, sytë e tij, çdo gjë tek ai ishte e përsosur, sepse Zoti e përsosi. Sepse po mos ishte i përsosur nuk mund të ishte shembull. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ju keni për shembull, për etalon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për çdo njeri që e beson Allahun dhe shpreson botën tjetër, keni një shembull. Ky shembull ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye dhe besimtari vihet përballë një pozicioni shumë vështirë se nuk din se çfarë shkëpusi nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi gjithë jeta e tij dhe çdo moment i jetës së tij mund të merret si shembull dhe faktikisht çdo besimtar kur ndodhet përballë këtij shembulli të përkryer emocionohet. Duke filluar nga jeta e tij që ka nisë jetën në jetën e kësaj bote, pavarësisht se nuk ka qenë pejgamber, deri në momentin kur u bë pejgamber dhe deri kur ka ndruar jetë sallallahu alaihi wasallam, jeta e tij është e mbushur me ndjesitë të cilat e bën besimtarin të meditojë, të cilat vetëm se ja shtojnë dashurinë besimtarit për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E si mos ta duam, ndërkohë që Zoti xhallal xhelalu ka deklaruar se e don atë. Si mos ta duam, ndërkohë që Zoti xhallal xhelalu ka deklaruar se nuk mund të shkojmë ke Zotin nëse nuk e duam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk e fitojmë mëshirën e tij nëse nuk ndjekim rrugën e tij. Nuk do të jemi të shpëtuar dhe në rrugë drejt nëse nuk ecim aty ku ka ecur këmba e tij. Nëse nuk prekim ashtu siç ka prekur dora e tij, nëse nuk adhurojmë ashtu siç ka adhuruar trupi i tij i bekuar sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye mendova që të ndalem disa momente nga jeta e tij. Momente emocionale në raportet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me Zotin, me krijuesin. Në raportet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me librin e Zotit. Në raportet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij dhe me besimtarët, po pse jo? Në raportet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me ne, cilët nuk e kemi jetuar, nuk kemi ndëtur me të, thjesht lexojmë fjalët e tij, thjesht lexojmë hadithet e tij sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në raportet e tij me Zotin e tij. Ai vetë cilëson veten e tij duke thënë ala inni atqakum wa a'lamukum wa akhshakum lillah. Ka thonë për veten e tij sallallahu alaihi wasallam se njeriu më i ditur në raportet me Zotin, njeriu që më shumë i friksohet Zotit, njeriu më i përkushtuar ndaj Zotit jam unë, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po faktikisht a mund të gërmojmë diçka nga jeta e tij për të parë se si ishte raporti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Do të ndalem në dy momente, pastaj do të vazhdojmë me pjesën tjetër. Momenti i parë ishte momenti i përkushtimit të tij sallallahu alaihi wasallam në adhurimin e Zotit, saqë i rejteshin këmbët, siç e keni dëgjuar këtë. Dhe kur nëna e besimtarëve Aisha radhiyallahu ta'ala anha i thot o pejgamberi i Zotit, a nuk ti ka falë ty Zoti të gjitha gjunahet? Çfarë ke bërë dhe çfarë do të bësh? Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tha pejgamberi i Zotit, a nuk thot Zoti që Zoti ti ka falë të gjitha? Çfarë ke bërë, çfarë do të bësh? Pse duhet ta ndëshkosh veten tate deri në këtë situatë? Dhe i përgjigjet pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, i përgjigjet nënës besimtarëve duke i thënë afala akunu abdan shakura. E pse mos ti jemi falëndërues i madh i Allahut xhallal xhelalu? Pse mos ti jemi falëndërues i Allahut xhallal xhelalu? Në moment tjetër, pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam hetohet nga shokët e tij, nga që nuk ka ndodhur vëllezër nderuar në historinë e njerëzimit që të ketë burr të famshëm, udhëheqës,
që të jetë mbikëqyrur jeta e tij në detaje, siç është mbikëqyrur jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe që të jetë transmetuar jeta e tij në detaje, siç është transmetuar jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Historia e njerëzimit ka pasur shumë burra, shumë udhëheqës. Ne nuk dimë asgjë për familjet e tyre. Ne nuk dimë asgjë në momentin që ata i mbyllnin dyert e shtëpiave të tyre apo dritarët e shtëpiave të tyre. Nuk dimë asgjë. Jeta e tyre private është e errët. Nuk dihet. Përveç jetës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çdo detaj madje edhe raportet më intime dhe sjelljet më intime mes tij dhe bashkëshortëve të tij do të transmetohen, sepse ai do të ishte etaloni shembull. Ai do të ishte shembull. E përderisa do të ishte shembull, çdo gjë nga jeta e tij do të transmetohej. Hetohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga shokët e tij për një lloj agjërimi që i kishte ndaluar njerëzit ta bënin këtë lloj agjërimi. Ky agjërim ishte agjërimi pa ndërprerje. Hetohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga shokët e tij për një lloj agjërimi që më herët i kishte ndaluar shokët e tij ta bënin një lloj agjërimi të këtillë. Ishte agjërimi pa ndërprerje. Dhe i thonë: "O pejgamberi i Zotit, a nuk i ke ndaluar njerëzit që ta agjërojnë pa ndërprerje? A nuk i ke ndaluar njerëzit që ta agjërojnë pa ndërprerje?" Gjoja përgjigjet: "Qale innama ana abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini." Tha pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, unë tha e kaloj kohën me Zotin tim. Ai më ushqen dhe ai më jep të pi. Mos kishte nevojë as për të ngrënë as për të pirë. Nga që e kalon të kohën me Zotin xhallahu. Madje pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një rast thot për veten e tij: "Ndonjëherë hutohem. Për këtë arsye, unë i kërkoj falje Allahu xhallahu në ditë më shumë se 100 herë." Fjala e pejgamberit sa se ndonjëherë më hutohet zemra. Nuk kishte asnjë arsye në jetën e pejgamberit sa se që të hutohej zemra e tij. Pse? O do të fliste me Xhibrilin, o do të ishte në namaz, o do të ishte në mësim, o do të ishte duke udhëzuar njerëzit, duke këshilluar njerëzit. Nuk kishte asnjë arsye jeta e tij për të pasur moment hutimi. Pa të pse pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam thot për veten e tij, ndonjëherë mutohet zemra. Kanë thënë dietarët e Islamit, sepse pozita e tij tek Zoti i gjithësisë dhe vendi që kishte Zoti në zemrën e tij nuk ishte si njerëzit e tjerë të zakonshëm. Për këtë arsye, çdo moment i thjesht hutimi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam konsiderohej si diçka e madhe, sepse njerëzit sa më shumë të kenë dashuri, aq më shumë i masin gjërat me korrektësi. E në momentin që dashuria ftohet, edhe gjërat maten pastaj me metra të rënd apo me metra të trash apo me parametra të cilët nuk janë parametrat e dashurisë. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në raportet e tij me librin e Zotit, si e përjetonte librin e Zotit pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam? Si jetonte me të? Normalisht në shumë momente interesante nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ty të bën të habitesh dhe të shprit ku jemi ne me librin e Zotit. Dhe të kuptosh sekretin, pse ummeti sot është në këtë gjendje që është. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam lidhen një natë namaz natë. Dhe përjetonte Kur'anin, thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, sa herë që kalonte në një ajet mëshira thotë o Zot më mëshiro. Sa herë që kalonte në një ajet dënimi thotë o Zot më ruaj për dënimin tënd. Dhe sa herë që kalonte në një ajet që fliste për xhenetin thotë o Zot më ruaj për xhenetin. Sa herë që kalonte në një ajet që fliste për xhenemin thotë o Zot më ruaj për xhenemin. E përjetonte Kur'anin. Jetonte në Kur'anin. Kur e lexonte Kur'anin. Sot nëna e besimtarëve një natë pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam lidhet namaz natë derisa arriti tek thënia e Zotit in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bëri që të vazhdonte surën se vazhdonte më tot sallallahu alaihi wasallam. Nëse i dënon janë robët e tu. E nëse i fal ti o Zoti i plot fuqishëm i gjithë pushtetshëm për gjithçka. Ky ajet nuk bëhet fjalë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk bëhet fjalë për ummetin e tij. Bëhet fjalë për një pejgamber tjetër. Bëhet fjalë për një situatë tjetër, mirë po tek përjetimi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ndaj Kuranit nuk kishte pejgamber tjetër, njëri tjetër. Ai jetonte çdo ajet sikur të ishte për të sallallahu alajhi wasallam. Thotë në besimtarëve.
E përsëriti disa herë dhe qante sallallahu alaihi wasallam. Derisa nuk e plotsoi më dot dhe ra në ruku. Pastaj ra në sejdë. Pastaj u çu në rekatin tjetër për të vazhduar Kur'anin. E nisi in tu'adhibhum fa innahum ibadun. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bënte që ta plotsonte se plotsonte dot më. Deri në namazin e sabahut nuk e ka plotsuar dot surën, ndërkohë që ka mbet nga sura 3 ose 4 ajete. 3 ose 4 rreshta. Sallallahu alaihi wasallam. I thot një ditë Abdullah ibn Mesud radhiyallahu ta'ala anhu, i thot iqra alayya, thot më lexo një pjesë në Kur'anin. Qala kayfa aqra alayk wa qad unzila alayk. Sa o pejgamberi Zotit si ta lexoj ty Kur'anin, ndërkohë që ty Zoti ka zbrit Kur'anin. Qala inna ma ana uhibbu an asma'ahu min ghayri. Sa kam qenë ta dëgjoj edhe për të tjerë. Dhe pejgamberi Zotit sa po dëgjonte dhe Abdullah ibn Mesudi po lexonte. Derisa arriti tek thënia e Zotit xhalla xhelalu. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Si do të vej halli I njerëzve kur do të sjellin për çdo popull dëshmitarin, ndërsa ti o Muhammed do të jesh dëshmitari I popullit tënd. Qala hasbuk. Tha mjaft, mos lexo më. Thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu ta'ala, e ngrita kokën kur pash që lotët rridhnin nga sytë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aq I lidhur ka qenë, aq shumë e përjetonte dhe aq ishte pejgamberi sa I lidhur me Kur'anin, saqë nëse I ndodhte ndonjëherë që pjesën e caktuar të natës nuk e lexonte për shkak të lodhjes apo gjumit, thotë nëna besimtarve në kohën e paraditës e krynte në numër çift. Dhe asnjëherë nuk e linte pjesën e Kur'anit të vetëm pa e lexuar. Sa nevojë kemi ne që të ndjekim sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në raportet tona me librin e Zotit xhel xhelal. Për të ndalur pastaj në momentet ose në disa momente, aspekte janë këto, shumë më bukur është titulli I kësaj ligjërate, aspekte. Sepse ja vlen të ndalësh çdo detaj të jetës ti, mirë po ne do të shkëputim disa aspekte. Një moment tjetër që ka të bëjë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, po që ka të bëjë me familjen e tij. Si ishte pejgamberi I Zotit sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, ky burr që ishte udhëheqës shtetit, që ishte komandanti I ushtrive, ky ishte kryetari I gjykatës së lartë, ky ishte gjitha postet më të rëndësishme ky I gëzonte sallallahu alajhi wasallam. Dhe ndërkohë që ishte pejgamberi I Zotit. Aq pozitiv kishte ky burr sallallahu alajhi wasallam ndër njerëz, saqë thon sahabët nuk kemi guxuar ndonjëherë të mbushim syt tona me fytyrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Aq hije të rënd, aq peshë të rënd kishte në zemrat e njerëzve, sallallahu alajhi wasallam. Ky njeri kur mbyllej në shtëpi, a ishte ky ai burri I madh, I famshëm, udhëheqësi, apo ishte krejt njëri tjetër? E pyesin nënën e besimtarëve. I thon o nënën e besimtarëve, pejgamberi I Zotit kur hynte në shtëpi, mbas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thonë nënën e besimtarëve, pejgamberi I Zotit kur hynte në shtëpi, si sillej dhe çfarë bënte? قالت كان بشرا من البشر كان في مهنة أهله وإذا جاء وقت الصلاة خرج. Thoshte nëna e besimtarëve, pejgamberi I Zotit në shtëpi si njerëzit e tjerë. I shërbente familjes, qepte, armonte, milte delet, pastronte dhe kur vinte koha e namazit dilte nga shtëpia e tij sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi I Zotit sallallahu alaihi wasallam ka qenë burr I atill që askush nuk mund përjashtohej nga mbikëqyrja e tij sallallahu alaihi wasallam. Fëmijët e vegjël ndalonte, ju fërkonte kokat dhe ju jepte selam. Nipçja e tij, Husaini ose Hasani, I hypshin namaz, ishte në namaz, tu fal namaz në sejdë. I hypshin mbi shpinë dhe lozshin kali. Hyp kali, ec kali. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në sejdë, pejgamberi I Zotit. Ndërkohë që ne kemi problem me I marr fëmijët për xhamia. S'bëjt fëmijët, s'kan punë fëmijët në xhami pse duhet falen. Ndërkohë që ishte pejgamberi I Zotit dhe fëmijët I kishte hyp kaluç. Dhe lozte mbi shpinën e tij, saqë thotë njëri prej sahabëve, kujtova se kishte dhënë shpirt pejgamberi I Zotit sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye ta siç isha në sejdë ngrita kokën kur pashi pejgamberin sa se ishte në sejdë, por nuk po e prishte sejdën se s'donte të prishte qefin në nipçës tij sallallahu alajhi wasallam. E merrte gocën e Umamës, e merrte në namaz në krah.
Kur binte në ruku e linte, kur çohej për rukuja e merrte, kur binte në sejdë e linte, kur çohej pastaj në rekatën tjetër e merrte prapë. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E shet një djalosh të vogël, një fëmijë të vogël, që quhej Umeir. E shet që kishte një zog, edhe lozte gjithmonë ai fëmia më të zogun. Dhe një herë fëmia, që pastaj nuk ka kujdes me zogun, se çfarë kishte shtrënguar zogun, kishte ngjarë zogun. Edhe po qante fëmia. E pejgamberi i Zotit shkon dhe e përgëdhen dhe filloi të lozi me të pejgamberi i Zotit thosë. Ja ata Umeir, ma falën Umeir. Ha tha çfarë bën me zogun? U shkoi zogu, si është zogu? Ku i ku zogu? Edhe fëmia pastaj filloi të qeshte. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tek ai çdo njeri gjente veten e tij. Tek ai çdo njeri gjente veten e tij. Tek ai çdo njeri prehej. Tek ai çdo njeri qetësohej sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam nuk e ka kufizuar jetën e tij në marrëdhëniet e tij thjesht me shokët e tij. Në një moment pa ecë me shokët e tij dhe një deve çan turmën e njerëzve dhe i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çudi e madhe. Derisa kuptoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që deveja doshte të thoshte diçka, e mori anash. Dhe afroi veshin e tij sallallahu alaihi wasallam te goja e deves. Dhe deveja filloi të qante. Tha pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, kush është i Zoti i kësaj deveje? Tha njëri për njerëzve, unë pejgamberi i Zotit. Tha frikësoni Allahun në kafshët që ju i keni mbi këshyren tuaj. Kjo po mankohet, se e ngarkon shumë dhe nuk e ushqen ashtu siç duhet. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në një rast tjetër, një zog çan turmën e njerëzve dhe i vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ja afrohet dhe i flet diçka ose të stron tek veshi i tij. Thot pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, kush ja ka marrë ti zogut t'ia kthejnë folë përsëri? Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm njerëzit, po trungu i hurmës që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam mbështetej në të kur e mante hutbën në xhumas. Dhe në momentin që pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam i bën një minber, e la trungun dhe shkoi në minber, dhe atë ditë që unë gjithë në minber për herë të parë, njerëzit dëgjuan një nërnkim, dëgjuan një ofsham, dhe u çuditën sikur po qante dikush. Nga vjen zëri ishte nga trungu i hurmës. Derisa pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam zbriti nga minberi, shkoi tek hurma, trungu i hurmës. E mbështolli me duart e tij në gjoks dhe filloi të fliste diçka. Pastaj qetësi xhamia. Pastaj pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ngjitet përsëri në minber. Ngjitet në minber dhe thotë njerëz. Kësaj hurme i thash, nëse do të mbjellim në bord xhamis dhe do të kesh fruta deri në ditën e gjykimit. E nëse do të jesh bashkë me ne në xhenet. Dhe zgjodhi të tytën. Zgjodhi për të qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenet. E urdhëroi shokët e tij, e varrosin siç varroset një njeri. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam me Abu Bekrin, me Omerin, me Osmanin ngjitën një ditë në malin e Uhudit. Krijesat më të mira, njerëzit më të mirë, njerëzit më të dashur të Zotit xhallal xhelal. Hypin një ditë mbi malin e Uhudit. E Uhudi nuk e mbajti veten, do u trondit. Dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam qetësohu, tha Uhud, qetësohu. Se ke mbi veten tënde, ke tha një profet, ke një siddiq dhe ke dy dëshmorë. Dhe pas kësaj Uhudi u qetësua. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Momentet më decisive të jetës së tij. Nuk e humb asnjëherë të ruan. Nuk i shkëput asnjëherë raportet dhe lidhet me Zotin xhallal xhelalu. E pyet nëna e besimtarit ato pejgamberi i Zotit. Më thuaj, thot, kur e ke pas situatën më të vështirë që ke kaluar ndonjëherë në jetën tënde si pejgamber? Thot Aisha, dita e Taifit. Dita e Taifit. Ju dini çfarë ndodhi ditën e Taifit?
Kur ishte pejgamberi sa se Mekë, ju thoshte njerëzve, ju shkonte në për çadra, ju shkonte në haxh. Kush më merr në mbrojtje dhe unë do t'i siguroj atij sondimin në këtë botë dhe lumturinë në botën tjetër. Kjo ishte oferta që Muhamedi sa se i jepte njerëzve. Në qoftë se e pranojnë si pejgamber. Do t'ju jap sondimin e kësaj bote dhe lumturinë në botës tjetër. Për herë të parë, anë nga viti i 9 pejgamberisë, fisi i Taifit thonë janë Taif filan ditë, ndërkohë që situata në Mekë ishte shumë e keqe. Dhe vitin e 10, pa afërsisht një vit më mbrapa, pejgamberi i Zotit sa se mbasi vdiq nëna e besimtarëve Hadixha radhiyallahu ta'ala anha dhe vdiq edhe Abu Talibi që ishte mbështetje më e madhe për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi i Zotit sa se jeta në Mekë u bë shumë vështirë. Atëherë tha po mirë, me që ata kanë thënë, unë po shkoj në Taif. Dhe në momentin që banorët e Taifit morën vesh për ardhin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mos kujtoni se e kanë prit me lule, as mos kujtoni se e kanë prit me dorë trokitje. I mblodhen fëmijët dhe njerëzit që kishin tmeta i rreshtuan në të dy anët e rrugës dhe i gjujtën me gur aq shumë derisa në trupin e tij dhe nga trupi i tij doli gjak sallallahu alaihi wasallam. Dhe aq shumë u prek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe aq shumë e përjetoi situatën sepse nuk ka qenë tradita e arabëve që të thynin në besë. Besën i kishin të shenjtë. Pra ishte diçka jo normale, pa konsiderueshme. Më normale do të ishte gjallë, neve na është prishme një, ktheu mbrapsht. Po ignorim të atill nuk e priste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot derisa e humba thot dhe nuk ka marrë në vete vetëm se në vendin e quajtur Qarnul Manazil. Shumë kilometra larg Taif. E kur erdhi në vete sallallahu alaihi wasallam. Kur erdhi në vete, i ngreti duart nga Zoti xhel xhelalu dhe tha ndër të tjera, o Zot tha, nëse ti nuk je i dhuruar prej meje, s'do me a ditë për këtë që ndodhi. E rëndësishme me ty o Zot ti je mirë, me ty ti kem punët mirë, pa njerëzit s'ngrejnë as nuk ulin. E Allahu xhel xhelal në atë moment i sjell melekun e maleve dhe i thot Xhibrili, o Muhammed, ky është meleku engjëlli i maleve. Prandaj, nëse dëshiron, Allahu xhel xhelal do ta urdhërojë që ti panosi të dyja malet. Mos ketë më as Taif as Mekë, bishra. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? La la'alla Allah yukhriju min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Jo tha, se ndoshta do të ketë nga pasardhësit e tyre, se nga këto e kishte humb shpresën. Ndoshta do të ketë nga pasardhësit e tyre ndonjë, hiç, jo populli, jo shumë, ndonjë që do të thotë la ilaha illa Allah. E jo më shumë, po mbas 10 vjetësh gjithë banorët e Taifit u bën muslimanë. Kur pejgamberi i Zotit në vitin e 8 të Hijretit çiroi Mekën dhe nga Mekka kaloi në Taif, kaloi gjitha zonat që ishin përreth Mekës dhe gjithë u bën muslimanë. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ishte i atill, saqë nëse dikush tregonte sjellje ignorancë ndaj tij, ai vetëm se i shtohej butësia, urtësia dhe dashuria. Llogaritë e tij, për shembull, janë disa ngjarje, sikur të llogarisësh në këtë kohë çfarë do të ndodhte. Llogaritë sikur të hapet dera e xhamisë tani, dhe xhamia plot dhe të vi dikush në fund xhamisë me nervësh të boj urinën. Çfarë do të ndodhte? Dhe kjo që do të ndodhte sot ndodhi në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe pejgamberi Zotit i thotë, mos lërën ta mbaroj. Ai nisi, ta mbaroj, ta bitisi. Derdh një ujë mbi vendin ku ai bëri problemin, edhe e thirrri, i tha: "O Zotni, këto xhamia kur janë ngrit për të përmendur emrin e Zotit, për të ngritur emrin e Zotit, nuk janë bërë këto xhamia për kështu punësh." E kur pa ky diferencën me sjelljes së njerëzve dhe sjelljes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, çfarë tha? Allahumma arhamni wa Muhammeden wa la tarham ahadan ma'ana. O Zot, më mëshiro mua dhe Muhamedit dhe mos mëshiro asnjë tjetër. Çfarë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Laqad hajarta wasi'an. Pse e kushton thotë që Zoti e ka bërë shumë gjërë. Allahu xhalla xhelaluhu mëshirën e tij ka dhënë me gjithë besimtarët, wa kana bil mu'minina rahima. Allahu me besimtarët është i mëshirshëm.
Dhe ti skepsa të ngushtosh tek dy njerëz, tek unë edhe tek ti. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka qenë i atill, saqë thot njëri prej sahabëve radhiyallahu ta'ala anhu, thot pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam nuk është kërkuar prej tij diçka që ta ketë mbajtur. Sidomos kur bëhej fjalë për çështje të pranimit të Islamit. Absolutisht. Nëse bëhej fjalë që një njeri të udhëzohet në Islam, nuk kursente asgjë. Erdhi një burr të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha Muhammed do të bëhem musliman. Po çfarë jep ti mua? Pazar. Unë do të bëhem musliman. Po çfarë jep ti mua? Çka ka populli musliman? Atë ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishin dhënë një luginë me dele, dhuratë, e kishin sjell. Sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shefat luginën atje po tha. Po thaj, ai tha çka ka atje, tha ka dele. Tha të gjitha ato dele ti kam dhënë ty fal. Vetëm bëhu musliman. I mori e burri delet, tha falim ne, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, delet përpara iku tek populli i tij. Thon, "Ha çka ka bëu akisa?" Tha, "Hyn kam qenë ke Muhamedi." "Ha," tha, "mos të ndruaj gjafen." Ora tha, "Bëni musliman të gjithë, tha, se po të bëhesh musliman tha Egipte, tha, me dhënje të atilla se nuk e kishte në listën e tij varfërim." Muhamedi nuk e kishte në listë varfërim. Se ekzistonte varfëria në listën e tij. Gjithë populli u bë musliman. Gjithë populli i këtij personi pranon Islamin. Thot njëri prej mushrikëve të Mekës, thot pa vështrohet pejgamberi thot sallallahu alaihi wasallam, ky mas i ka pranuar Islamin thot sallallahu alaihi wasallam. Thot po shifsha, po shpërndante pejgamberi sallallahu alaihi wasallam plaçkën e luftës. Edhe i thot njëri prej njerëzve aty, thot çoj filanit këtij që po transmeton ngjarjen, thot çoj 100 Edhe vjen ai me 100 thot këto i ke për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ky po shifte situatën. Tha dhe vazhdoi ti ishte në zemrën time njëri më i urryer. Ku boku? Tha mas një gjysore diçka e tillë, kështu, ai thot çoj dhe 100 tjera aty. Se ky po do bëhet musliman ja vlejte me harxhu. Tha kur vjen ai tjetri, tha këto 100 i ke për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tha vazhdoi ti ishte në zemrën time më i urryer. Sa i thon me të dhënë me të pasinat. Tha prap mas pak tha dhe 100 tjera nuk e di tha çuditërisht u bë njëri më i dashur për zemrën time. Sallallahu alaihi wasallam. Sa shpenzojmë ne për dikë që ta udhëzojmë në Islam? Sa shpenzojmë? Nëse gruaja e ndonjërit prej nesh që për momentin nuk është muslimane, ose babai i ndonjërit prej nesh që për momentin ndoshta nuk është musliman, ose vllai i ndonjërit prej nesh që për momentin nuk është musliman, ose motra e ndonjërit prej nesh që ndoshta për momentin nuk është musliman, do të smurej me një smundje të rëndë. Për shembull do thoshim e ka zonë kancerin. Çfarë do të bësh ti si vëlla? Çfarë do të bësh ti si bir? Çfarë do të bësh ti si bab? Çfarë do të bësh ti si bashkëshort? Ka shku puna që kanë shitë edhe shtëpinë që ta shpëtojnë nga kjo smundje e rëndë, apo jo? Edhe shumë mirë kanë bërë, apo jo? Kanë bërë mirë apo jo? Kanë bërë shumë mirë. Se fundi e fundit njeriu jeton edhe me qera, fundi e fundit një bar ka për të mbushur njeriu, një jetë, e rëndësishme të shpëtojë jeta e njeriu, shumë bukur. Apo ti je i sigurt se zjarri i xhehenemit dhe përjetësia në zjarr xhehenemit është më e rëndë për babën, për nonën, për vllajën, për motrën, për birin, për bijën, se sa kanceri të botë, për Zotin. Nëse ne jemi të gatshëm për ta shpëtuar dikë nga kanceri, paguajmë gjithçka vetëm të shpëtojë. Pse mos paguajmë gjithçka për dikë që të shpëtojë nga zjarri i xhehenemit? Kush është më i keq? Kush është më i rëndë? E pa problemi është se ne nuk e kuptojmë gjërat në këtë kështu, siç po e themi tani. Për këtë arsye te pejgamberi i Zotit sallallahu ka marrë 2 herë në Kur'an qortim nga Zoti, qortim nga Zoti. Pse? Sepse e përjetonte shumë. Nëse i fliste dikujt për fenë dhe ai mos bëhej musliman. E vuante në shpirt. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. I thot Zoti ti s'ke pse shkatrojsh veten tënde pse dikush nuk pranon Islamin. Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat. S'ke pse shkatrohesh ti veten tënde pse ata nuk pranojnë Islamin. Pra e përjeton të shumë. Dhe ndjente dhimbje të madhe për dikë, nëse nuk e pranonte Islamin. Një moment tjetër që është shumë interesant nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
Kur flasim ne themi pejgamberi i Zotit në Medinë, shteti Islam, pejgamberi i Zotit ishte udhëheqës, pejgamberi çdo gjë është në hyjmin e tij. Ndërkohë që në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thot nëna e besimtarëve, kalonte një hënë ose dy hëna dhe në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ndizej çfarë? Zjarri. Si nuk ndizej zjarri? Çfarë hanë ata njerëz? Jetonin me hurma dhe me ujë. Shtëpia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam futet Omeri radiallahu anhu një ditë në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe e gjet trupin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam shtrihen mbi një postiqe e cila gjysmën e trupit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kishte fut në pjesën e saj dhe pjesa tjetër e trupit ishte jashtë. Dhe filloi Omeri radiallahu anhu të çante. Tha pejgamberi i Zotit: Herakli, Kisra, kanë dhe s'mbarojnë. Ndërkohë që ti je i dashur i Zotit dhe pejgamberi i Zotit ti jetosh në këtë situatë, çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ala tarda an takuna lahum fi dunya wa takuna lana fil akhirah. A nuk je i kënaqur ti që ata të kenë në këtë botë dhe ne të kemi në ahiret? Nuk ishte puna se si ishte mundësia për Zotin ja. Thotë një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Zoti më dha të drejtën për të zgjedhur profet mbret apo profet njëri i thjeshtë. Dhe zgjodha për të qenë njëri i thjeshtë, e ka zgjedhur vetë këtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij, domethënë, siç e thashë vëllezër, në çdo detaj të ndalësh në jetën e tij mahnitesh, nuk e di se sa kohë kemi në dispozicion. Në sa? Po hadha alladhi fil kharij. Momente të tjera nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me umetin e tij, me ne, si umet. Thot mirësi e madhe nga gjithë njerëzimi, nga Ademi alayhis salam deri tek njeriu i fundit tek i cili do të bëhet kiameti dhe mbi të do të ngrihet kiameti. 120 rreshta 80 prej tyre janë umeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit, por njerëzimi do të rri 50.000 dhe gjithë njerëzimi shkojnë tek pejgamberi me radhë, derisa të përfundojnë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam për atë. Dhe i bie në sejdë Allahu xhallahu në arsh. E Allahu xhallahu do t'i çlirojë mënyra falënderimit dhe vlerësimit dhe madhërimit të Allahut, gjëra që si ka menduar në njëherë në këtë botë, ja hapson horizontin. Sa do të zgjasë sejdë? Një javë nga xhuma në xhuma. Derisa të thotë Zoti që si ngrihet kokë. Kërko që të duash, se ta përcjell dëshirën. Ndërmjetëso për këtë duash, se do të pranohet ndërmjetësimi yt. Tha o Zot, të filloj gjyqi mes njerëzve. Tha Zoti, do të ndodhi kjo, do të filloj tani. Në atë moment e falenderon gjithë njerëzimin. Për këtë arsye dhe kuptimi i emrit Muhamedi është i shumë falënderuari. Pra do të falenderohet nga gjithë njerëzimin. S'ka mbaruar me kaq. Me njëherë pas të mbaron këtë punë, bjerë një sejdë tjetër për Zotin në arsh, e cila do të zgjasë një javë tjetër. Derisa të thotë Zoti që Zoti Muhammed, ngrihet kokën, kërko që të duash se do të plotësoj dëshirën. Ndërmjetëso se do të pranohet ndërmjetësimi, tha o Zot, për umetin tim. Thotë Allahu xhallahu, merre filan grup në të djathtë të umetit tënd dhe çoje deri në xhenet, pa llogari, pa hesab, pa peshore, pa sera, pa asgjë. E merë një grup ma pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe e qonë të këtëra që dhe kthehej prapë. Dhe vazhdon të ndërmjetësoj, derisa në një moment ndërmjetësimi i tij i thuhet o Muhammed, lëre tani se janë ca gjëra që do të bëj vetë për veten time. E Allahu që të xhallahu ndërmjetëson, ai vetë tek ai, vetë Zoti ndërmjetëson tek Zoti pra, dhe ndërmjetëson për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.
Do të thënë jeta e tij e kësaj bote, para se me qenë pejgamber, jeta e tij mbasi u bë pejgamber, jeta e tij mbasi jeton të Mekë, jeta e tij mbasi shkoi në Medinë, jeta e tij në momentin e fundit të jetës së tij, jeta e tij në botën tjetër është e mbushur vetëm se me ngjarje të cilat besimtari e rëndësishme. Ja shtojnë dashurinë, ja shtojnë respektin. Dhe kuptojnë ato që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Unë jam për ju më i kujdesshëm se prindi për fëmijën e tij. Vjen një moment që prindi thotë, ti je punë ta do të shoh punën time. Ndërkohë që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam thotë. Inni lakum kalwalid. Unë jam për ju si prindi. E vallahi më shumë se sa prindi. Për Zotin më i shtrejtë se sa prindi. Sepse ai ishte i dërguar i Zotit, i dashur i Zotit. E Allahu xhallahu i kishte dhënë dëshuri. Allahu xhallahu i kishte dhënë mëshirë. Allahu xhallahu i kishte dhënë dashuri për pasuesit e tij. Një ditë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam bëhet fjalë kjo gjë që ndodh në fund të jetës së tij, ditë e fundit të jetës së tij. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam mungoi nga xhamia për shkak të sëmundjes. Dhe kuptohej qartë që punët nuk po shkojshin mirë, për sa i përket shëndetit të tij. Dhe njerëzit do më ishte përjetonin. E ke parasysh të ishte super ti në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, tu e pam në sabah, tu e pam në namaz drekës, tu e prit për diçka të veçare vallë, duke ardhur delegacione, duke ardhur njerëzimi islami për hape. Atë të vinë dy tre ditë pa e parë është shumë vështirë. Sa që filluan njerëzit në xhami s'po e duronin tonë situatën dhe gjendjen. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çonë të çantonë sepse dera e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte si kjo dritare. Pra hapte derën deri në xhami. Por do të më shkruaj shtëpi patjetër do të futet në xhami që kalon të derën e tij sallallahu alajhi wasallam. Derisa i thotë nënës besimtarëve, thotë, "O Aisha, po çfarë kanë njerëzit?" Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Nuk po durojnë dot më, po hoqë skëtar, s'po durojnë më dot me njerëzit patjetër." Sallallahu alajhi wasallam. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam boni gati të çohen e dalë njerëzit. Dhe kur e morë që e qumë i rafë, sallallahu alajhi wasallam, i ka bukon 7 kova ujë që ka në Mekë. Është këshirë, është pastruar dhe ka dalë. Dhe ku ka hyrë në merë atë ditë, normalisht që kanë parë njerëz që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte dobësu, ishte zverë, fundin e jetës tij sallallahu alajhi wasallam. Bëhet fjalë 9 ditë para se të vujë. E kur e panë njerëzit të nxjerrë në atë situatë, u pikëllum edhe më shumë. Dhe e të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me të shohën tha, ju friksohet të përgjendje në time shëndetësore dhe i pikëlluar, sa në tobe ja me shumë. E ndërsa unë ta pikëllohen për ju për i gjithë tjetër. E tha çfarë është ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kam frikë tha se do t'ju hapet dynjaja. Do t'ju hapet dynjaja, e do të garoni dynjan, e do të rindeni për dynjan, e do të shkatrojë, do të poshtrojë në të botë, ashtu si shkatrojë populli që ka qenë përpara jush. Fallaha fi s-salat. As-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Ala inni astawsikum bin nisa'i khayra. Friksojnë Allahu në çështën e namazit, kujdes me namazin, kujdes me namazin, kujdes me namazin. Tregoni kujdesshëm ndaj shërbëtorëve që i keni nën kujdestarinë tuaj. Sillni mirë me bashkëshortët tuaj. Pastaj tha, ala inna 'abdan min ibadillah khayyarahu Allah bayna ma 'indahu wa dunya fakhtara ma 'inda Allah. Njëri për robët e Zotit, Allahu i të drejtë të zgjedhë mes asaj që është tek Zoti dhe çfarë ka në këtë botë. E ai zgjodhi atë që është tek Allahu. Në atë moment Abu Bekri filloi të çante. Filloi të çante në të madhe dhe njerëzit u habitën. Tha pejgamberi i Zotit, jemi gatshëm të paguajmë me shpirtrat tonë, me shpirtrat e fëmijëve tonë, me shpirtrat e familjeve tona. Pejgamberi po fliste, Abu Bekri ndërpreu dhe njerëzit ta Abu Bekrit. Pejgamberi po flet. Tha lërni Abu Bekrin lërni. Nëse dikush ka bërë një mirë prej muslimanëve, ne e kemi shpërblyer përveç Abu Bekrit, se kemi shpërblyer dot.
radiallahu ta'ala. Dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam, duke zbritur nga shkallët, i thot dy porosi muslimanëve. Thot: "Wadidtu law anni ra'aytu ikhwani." Sa më ka marrë mall dhe jam përmalluar për parë vëllezërit e mi. Qalu walasna ikhwanak. Tha pejgamberi i Zotit, a nuk jemi ne vëllezërit e tu? Qala bal antum ashabi. إخواني الذين آمنوا بي ولم يروني يود أحدهم يفادي بأهله وماله يعلم. فالخمار مالي نباب لزر دمي فما بيوم يزوج عمي من اللزر دمي فيويري شوطن باشقوستن لزر دمي أنا تنسيرت مكان بسوار أمبار أمتقوار. Ndonjëri prej tyre do të ishte i gatshëm të jepte gjithçka, vetëm të shifte një herë. Vetëm të shifte një herë, do të ishte i gatshëm të jepte gjithçka. Pastaj u ngjit edhe një herë dhe tha: "Do të lej një porosi." Tha sahabët po. Tha: "Çojini sedan pasuesve të mi, këdo që do të takoni prej tyre." Çojini sedan prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra jeta e tij është e mbushur me momente të tilla, me momente që, domethënë, besimtari vërtet duhet ta kthjellojë. Dhe duhet të shtojë dashurinë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe dashuria për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është dy llojesh. Dashuri e thënë dhe dashuri reale. Dashuria e thënë është ajo që jemi vazhdimisht e kuptojmë tu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dashuria reale për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është ajo dashuri e cila do të jetosh siç ka jetuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të jetosh siç ka jetuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë jemi me vërtet për atë njerëz që jetuan Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se me fjalë nuk ngërpesh. Me fjalë nuk ngërpesh. Nëse pritet fëmia do të thosh të du dhe nuk i bën asnjë shërbim. A do të kishte vlerë për fjala e fëmijës të du fort? A më qofë se fëmija e bën një shërbim prindit, këtë bën dashuri për të. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka nevojë për nesh që themi e duam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkon për nesh që të jemi në rrugën e tij. Jo pejgamberi, Allahu na ka kërkuar një gjë të tillë. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj o Muhammed njerëzve, nëse pretendoni se Allahu e don më fort, atëherë më ndiqni mua që t'ju doj juve Allahu xhalla xhelal. Nëse pasoni mua, nëse ndiqni rrugën time, atëherë do të keni edhe dashuri e të madhe të Zotit, do të keni kënaqësi e të madhe të Zotit.